Shkuat së ndëruar, kjo është emisioni Zëri Arsyes, po takohemi dhe sot për të trajtuar një temë të re, nëse mund themi si vazhde asaj që kemi trajtuar javën e kaluar, derisa kemi folur ekskluzivisht për lirinë e shprejhjes, ndërkaq sot do të flasim për paraqitjen publike, për fjallën e lirë dhe për edukatën që duhet të kemi në këtë drejtim. Për biseduar lidhur me këtë temë, kemi tëftuar Hoxhën Enis Rama. Hoxhë, mirë se erdhe. Mirëmirë se gjej, faleminderit për ftesën. Fillimisht hoq, do të ishte e rëndësishme të na e vlerësoni të na e bëni një krahasim mes të kaluarës dhe të tashmes tek çështja e të rinjve dhe internetit dhe inkuadrimit të tyre në internet. Si ishte jeta e një triu pa internet dhe tani me të? Fillimisht së Zotin e falenderojmë dhe kërkojmë ndihmë prej tij që na ndihmon në elaborimin e kësaj teme të rëndësishme. Dhe në anën tjetër, ajo që po pyet për të, padyshim është një trend i ri i kësaj kohe, dhe në qoftë se çdo kohë veçohet me diçka që ka dalluar nga koha e kaluar, mendoj që kjo kohë ka shku larg kohëve të kaluara. Të gjithë ekspertët e fushave të ndryshme janë të pajtimit se vështirë është të bëjnë krahasime mes asaj që ka qenë në kohën kur ne kemi qenë të ri dhe tash. Aq shumë kanë shku gjërat larg. Për shkak se ka një ekspanzion i madh, do të thotë i ndryshimeve, zhvillimeve të shumta, një shpërthim i shumë informatave dhe një kyçje masive të njerëzve në rrjete të ndryshme të komunikimit mes vete. Dhe kjo ka ndryshuar jetën e njerëzve, padyshim. Dhe ky ndryshim shpeshherë është edhe do të thotë i tretë në gjëra shkallë them kurrësimisht shumë po i tërësishëm. Saqë po ta kishim sjell një njeri ndoshta të viteve po them kushtimisht 70-80. Si mendoni do ta lakmonte këtë kohë apo nuk e di a do lakmonte por do jam i bindur se vështirë do të gjindej në këtë kohë. Për shkak të ndryshimeve të shumta. Andaj, po, gjitha këto kanë ndikuar edhe pozitivisht në ndryshimin e të njerëzve, ka ndryshime pozitive nga se është lehtësu lëvizja njerëzve, është lehtësu shkëmbimi informatave mes njerëzve, është lehtësu shkëmbimi përvojave dhe njohurive të ndryshme mes njerëzve, dhe kjo gjitha kanë ndikuar. Është përparësi. Pa tjetër, është përparësi dhe është një lloj anë e ndritshme e kësaj kohë që njerëzit po e gëzojnë. Por në anën tjetër do ka pas parasysh se ky zhvillim jo rëllër po del jashtë kontrole. Nuk po kanë mundësi me mbajtë në kontrol njerëzit e duhur dhe kompetent dhe mundësia që të përzihen tash dhe të kenë qasjen gjitha këtu edhe ata të tjerë që nuk janë kompetent, nështë asë nuk e njojnë vetë këtë lemi ku janë përzirë, por shkakton pas të edhe një loj, po thëmë, kushtimisht kaosin e komunikacion. Unë e silë një shembul, dhe më thonë, zakonisht, thëmë, gjithë mund ka qenë, kur njerëzit dëshrojnë të marrin të drejtën që t'jen pjesëmarrës në komunikacion, duhet pajisin me leje dhe duhet të certifikohen, nga se do të marrin pjesë në një jetë publike tashmë, nuk është lëvizje tyre, lëvizje individuale, mbrenda në shtëpisë dhe borit tyne, është lëvizje jashtë shtëpive të tyre dhe lëvizje me një makinë që kërkon ta kesh nën kontroll. Dhe çka do të thotë kjo me tematikën që po e trajtoj? Kjo do të thotë se nëse në komunikacion thjesht me një automjet për të marrë pjesë në komunikacion publik, kërkohet një certifikim dhe një leje, atëherë kjo jep me kuptu se edhe në inkuadrimin e komunikacionin e rrjeteve sociale dhe internetit dhe komunikimit përgjithshëm, realisht kërkohet një lloj certifikimi. Jo për gjëra thjeshta të identifikimit, por për pjesëmarrje në debate të ndryshme, për pjesëmarrje për ta shprehur fjalën lirë e kështu me radhë, shumë njerëz e shoh që nuk e kanë idenë çka do thotë të shprehesh publikisht. Çka do të thotë ta thuash mendimin tënd lirshëm? Pse nuk e kanë idenë? Çka u mungon që ata të jenë të vetëdijshëm për atë që flasin? Ka shumë arsye që kanë ndikuar në këtë realitet. Një prej tyre është edhe mosnjohja e drejtë e internetit dhe rrjeteve sociale. Realisht janë të përhapura shumë më të madhe. Andaj çka do të thotë ti jesh pjesëmarrës në Facebook?
çka do të tjerë pjesëmarrës në të vitarë. Sot ka studime, ka seminare, ku njerëzit domon trajtojnë anë të ndryshme që kanë të bëjnë me njohuritë e këtyre rrjeteve sociale. Nga keqpërdorimi këtyre rrjeteve sociale, njerëzit kanë arritur tek edhe smundjet e ndryshme, sikurse varësia ndaj rrjeteve, dhe sot fatkeqësisht ka edhe klinika të ndryshme ku njerëzit kurohen nga kjo varësi. E kështu po e përshkruani ju atë, nëse mund të themi, jetën në rrjetet sociale? Gjitha këtu dhe shumë tjera, domthonë janë ato që ndoshta e prezentojnë realisht atë çfarë po ndodh në kohën tonë. Ne ta kemi parasysh se këtu në këtë komunikacion, siç e thoni ju, janë të inkuadruar të pothuajse të gjitha moshat, përveç fëmijëve shumë të vegjël. Kjo është ajo që realisht e bën këtë situatë komplikuar. Nga se të gjithë janë të barabartë. Dhe të gjithë kanë mundësi të shprehen njëjtë. Dhe në momentin kur barazohen të gjithë njerëzit, pavarësisht niveleve intelektuale, pavarësisht shkollimit të tyre, pavarësisht përvojave dijes e kështu me radhë, atëherë padyshim se kaosi është evident. Për shembull, sot në debate përfshihet edhe profesor doktor i shkencave, edhe ekspert i lëmisë aktuare, por edhe njëri që i cili ide nuk e ka për shkak bëhet fjalë, por hajt edhe të them edhe mendimin tim. Me një aspekt, kjo ka ndikuar pozitivisht që njerëzit ndoshta të kenë qasje në disa ide që nuk i këshin gjithë në për libra, apo spaku nuk këshin gjithë komi e lezunë në për libra. Ta që kanë të gatshme si informat të ofruar. Pa, jo është dhe gjë i duhet. Kjo është problemi i dytë. Kjo është problemi i dytë. Nëse, unë po flasë për atë anën që është e ndryshme dhe për parsin, por që shumë afër saj që edhe një anë tjetër e cila pa dushim është në dëm të njëriut. Pa mundësia e klasifikimit të informatave, dhe gjithashtu pa mundësia e njohjes së burimit të informatave, dhe përfshirja në debate të ndryshme, pavarësisht a je kompetent apo nuk je kompetent, të përket apo nuk të përket, mundësia për të shprehur tëra që mendon njeriu, gjitha këtu mendoj se deri në një mas kanë turbulluar ndoshta këtë, po them kushtimisht, pastërtinë e kësaj mirësie që Zoti Gjallëlor ua mundson njerëzve që ata të kenë mundësi të komunikojnë edhe nga larg dhe të afrohen deri në këtë masa që tashmë kufit nuk janë më me kuptim pas kur don fizikisht me lëviz. Po, hoxhë, nëse kujtojmë shpeshherë ju edhe hoxhallar të tjerë keni folur për karakterin e njerëzit, keni folur për të mos qenë dyftyrësh, për si e fajsin e kështu me radhë, ndërkohë po përmendim që njerëzit tani sikur më parë kanë mundësi që të komunikojnë me zvete, unjohën apo jo. A mendoni ju se ka një tjetër karakter njerëzit kur komunikojnë në përmjet rjetëve sociale dhe janë krejt dikush tjetër kur takohen si mësi? Besimtari duhet tjetë i sinqertë dhe duhet tjetë i vërtet, pavarësisht në çfarë rrethana gjinde dhe pavarësisht zhvillimeve dhe mundësive dhe mjetëve që i ofrohen. Fatkeqësia në këtë rast është se njerëzve japet mundësia që të shfaqen me identitet të ndryshme. Dhe u japet mundësia që ata tashmë edhe të godasin fuqishëm të tjetrin pa u lënduar ata fare, pa marrë përgjegjësi të këtij lëndimi, pa marrë përgjegjësi të do të thotë ndoshta të akuzave dhe shpifjeve, përveç nëse përfshihen në vepra penale, e këtu janë procese pastaj tjera më të komplikuara, por vazhdimisht njerëzit disi tashmë me këto mundësi po kanë frikë se rruga drejt dyftyrësisë është lehtësuar dhe gjithashtu përgjegjësia apo zhveshja nga përgjegjësia është shumë më e lehtë sot. Nga se e them një fjalë dhe tërhiqem, askush nuk më nje, askush nuk më ndin, nuk ndiqem për asgjë, edhe pse ajo fjala ime mund të shkakton probleme, mund të shkakton kaos e kështu me radhë. Megjithatë, nuk e ndi vetëm të përgjithshëm përballë asaj që po e them, nga se nuk më ndjek asgjë. Unë e kam thënë disa herë se gjurmë që i lojm në shkrimet tona, gjurmë që i lojm në tek të tjerët, duke i lënduar, duhet di se këto janë pjesë e pjesë e bagazhit ton që e marrim me vetë nëse kur dalim para Allahut xhallahu ala. Allahu thot në Kur'an sura Yasin inna nahnu naktubu ma qaddamu wa atharuhum, ne gjithsesi do të shkruajm atë që ata kanë bërë edhe gjurmë që i kanë lënë. Andaj nuk është vetëm vepra ajo që shkruat,
por shkruan edhe gjurmë që i ka lënë vepra jote. Andaj gjurmë që i lënë shkrimet, gjurmë që i lënë ndoshta postimet, publikimet, edhe këto janë pjesë asaj llogaridhënies nëse para Zotit xhallahu ala. Edhe nëse ndoshta gjurmët e tilla nuk u ashojmë kurse me sherrin në dunjë, ta dim se para Zotit nuk mund të shpëtojmë. Dhe kjo mendoj që ka ndikuar edhe pozitivisht tek njerëzit, që edhe këtu ku fërkohet karakteri i njerit, dikush ta dëshmon cilësinë e karakterit të tij. Atë që është shëndosh, atë ku ka mundësi të jem të tërkushi, atë ku ka mundësi të jem të godas, prapse prap mbetem aq që më original. Andaj këtu me një aspekt është dhënë mundësia që dikush ta shfaq më të vërtet cilësinë e lartë të cilësit që e ka shpirtënor dhe të moralit të tij. Por në anë tjetër është dhënë mundësia edhe për keqprodhime. Çdo secili për vete, vrejet kush çfarë. Patjetër. Allahu thotë në Kur'an kullu nafsin bima kasabat rahina. Çdo njeri është pengi asaj që ka bër. Andaj ti do të mbetesh peng, por gjithashtu këtu janë për botën tjetër. Marja parasysh e botës jetër ju të këtë gjithë njerë është aktive. Pra në momentin kur njëri po zhvishet nga llogaridhënia para Zotit xhallahu ala dhe përgjësia çfarë i thot Zotit për këtë që ka thënë, atëherë mendoj që pastaj këtu... Kjo mendoni që e ka ndëllë njeriu? E ka ndëllë mos të madhe nga se nëse kjo mbikëqyrje nuk është prezente, mendoj se ato tjerët janë shumë më të zbehta dhe më me pandikim tek njëri. Atë njeriu tash fillon të jetë ajo ana e errët e tij, ajo ana e keqe e tij që zakonisht ndoshta manifestohet përmes arrogancës, përmes urrejtjes, përmes dëshirës për tu hakmarrë e kështu me radhë. Ku mendoni se qëndron problemi? Tek vetë njeriu apo tek zhvillimi i teknologjisë dhe masa jo të duhura që duhet marrë për inkuadrimin në rrjetet sociale në këtë rast? Shikuar nga perspektiva islame, gjithmonë foja është tek njeriu. Nga se edhe teknologjia që e kemi sot pranduar, mundësia për ta shfrytzuar për të mirë shumë e madhe. Do të nuk është ajo vetë pjesëmarrja në këtë rrjete dhe në internet nuk e determinon përfundimin tënd. Ti ja që kemi përcaktuar. Ajo është një det i hapur. Ajo është një mundësi. Dhe këtë mundësi pastaj çdo kush i shfrytzon varësisht nga prirja që e ka, varësisht nga qëllimi që i ka, varësisht nga karakteri që e ka kështu më radh. Prandaj nuk mund të themi se rrjetet na kanë faj. Nuk mund të themi se interneti na ka faj, po mundësia që njeriu të bredh edhe në fusha të minuara dhe në fusha të dëmshme ekziston. Dhe ndoshta mundësia që njeriu të jetë i lirë që të përzgjedh mund të jetë një pjesë e fajit, kushtimisht po them, e këtij zhvillimi. Mirë po, barra e mëkatit dhe barra e përgjegjësisë i bie atij që futet në këtë rrjete, se ai mund të vendosë ka po shkon dhe çfarë po bën. Prandaj unë mendoj se kryekëpot përgjegjës për tërë këtë është njeriu. Qoftë në kuptimin pozitiv për të marrë shpërblimin, qoftë sa e përdosi duhet, por edhe në kontekstin negativ që saj e meriton gjunohen për këtë. Mirë, hoj, kur flasim gjithmonë në konotacion fetar, na jepni vlerësimin e juaj për gjuhën e rrept që po përdoret. Dhe kjo në emër të mbrojtjes së vlerave fetare. A ka sqarim, a ka mbrojtje fetare kjo gjuhë që përdoret kohë pas kohë? Fillimisht duhet pas parasysh të nderuar se pjesëmarrës në këto debate jo gjithmonë janë ata që ndoshta i takojnë xhamive, i takojnë ndoshta ligjëratave të hoxhallarëve, i takojnë familjeve të edukuara kështu me radhë. Mund të futet në këtë rrjetë, un thash, pamundësia e mbikëqyrjes komplet dhe përcjellës si duhet, mundson që të njerëz të këto zbrastira tashmë ti keq përdorin. Mund të përdor dikush emër të huazuar dhe në emër të Islamit, në emër të xhamat të ndesh luftra mes njerëzve pa e vërtetë fare, dhe kështu ka ndodhur disa herë. Dikush mund të fyë në bazë të fesë në emër të Islamit, por që ai realisht as në Islam nuk beson. Kush garanton se për shembull njerëz të tillë që prezentohen me identitete të huazuara, madje edhe të kamufluara, që ndoshta nuk ekzistojnë fare ato identitete. Në çdo rast është i tillë, sikurse po flasni edhe për këtë, e vërtet. Po flasni edhe për këtë aspekt, që ti më të kujdesshëm në vlerësim, domthonë, jo gjithmonë duhet fajsuar ndoshta muslimanin. Duhet shikuar edhe këtë mundësi, po nisni nga ajo ndoshta më e thjeshta. Ekziston mundësia që dikush në emër të Islamit të flet. Kjo në qofë se bëhet fjallë për njerë që nuk u dihet adresa dhe nuk u dihet identiteti. Tjetra, a egziston edhe kjo ana tjetër e erët,
identifikimit me islam, e që në emër të mbrojtjes së islamit pastaj përdoret gjuhë e urrëties, përdoret ndoshta fjalor banal. Ku po mësohet ky fjalor? Sepse ata po mbrojnë fenë islame, po mbrojnë njollosje, denigrime që bën. Kjo ekziston fatkeqësisht dhe njerëz na i shohim para se mund të përcjellim, ka ndoshta padyshim ka shumë më tepër që nuk mund t'i përcjellim, po në vetë sa për të marrë një pasqyrim të përgjithshëm e shoh se ka njerëz me identitet të njohur, me emër dhe mbiemër, do të thotë që pa u skuqur fare, do të thotë përdorish te të mërshme, do të thotë nuk kanë të bëjnë me moralin dhe etikën islame. Tash tim pyet më ku po mësohen këta. Unë mendoj që kjo është çështje e gabuar, bujar. Nga se kjo është trend i përditshëm, kur dikush bën keq, njerëzit pyesin e ku e mësoi këtë keqje. Unë mendoj se ku on ton, në esencë njeriu është i prirë për të bërë keq. Letë ka më bë keq. Andaj nuk duhet më pyet ku mësoi më bë keq. Por hoj kur flasim për mbrojtjen e fesë, e vlerave fetare, ku mësohet që në këtë mënyrë denigruese ta mbroj fesë. Po më le ta shpjegoj këtë, do të them. Unë mendoj që për shembull, një njeri i cili deri dje nuk ka qenë ndoshta praktikant i fesë. Nuk ka fal, nuk është agjëruar, ndoshta ka bërë vepra të këqija këtu më radh. Në jetën e tij të përditshme e ka pas këtë gjuhë. Apo, o gjuhën e fyrjes, sharjes, përgojimit, nënçmimit, për buzë, e ka pas këtë gjuhë. Sigurisht se fatkeqësi shumë njerëz e kanë në jetën e përditshme këtë gjuhë. Tash ai është penduar për disa vepra. Për shembull, nuk ka fal namaz, është penduar nga praktikisë e namazit dhe fal namaz, ama nuk është penduar nga gjuha. Prandaj ende është i papërmbyllur procesi edukimit të tij. Do thotë ai ende nuk arrit të pasurohet, nuk kemi arritur në ende me përfunduar procesin e edukimit të tij, ndërsa ai na ka ikë nga duart tona dhe bën pjesë tash në këto debate. Ai bën pjesë me anën e të kaluarës, jo me anën e të tashmës së tij. Nga se aja është përzirje mes të kaluarës dhe përzirje mes të tashmës. Apo, dhe ana e ti e ndritshme është aja që kalbim me të tashmën. Kua e tashmë është penduar, dijet keq për të kaluar në zëmë, për vepa të këqia, dhe me bo mirë. Mirë po, e ndë nuk është përmbyllë proces edukimit. Dhe në këtë proces aja fatë keqësisht, mërë të drejtë... Në këtë spro. Po, aja tash e përdur të kaluar në ti për të mbrojt të tashmë ti. E kjo, këto është gabimi. Nuk do mënë që du të me mësu di kushtë me bonë. Nuk do mënë që du të dikur të me mësu. Aja vetë është përgjithë për këtë nga se, do më thonë, në papërfundim të proces të pendimit, që duhet përfit tërë qenën e ti, edhe gjuhën e ti, edhe mënyrët menduarit e ti, e kështu më radhë, aja vepran në bastë të asaj që mësu të kaluarën. Dhe këtu tash fletë si musliman. Allahu na fletë në Kur'an se njeriu, vëllëndëruar, në esencë, ka anë të ertha. Për shembull, Allahu xhallahu i thotë, njeriu është i ngjitshëm. Njeriu do të thotë është kopras, njeriu anë të ndryshme. Kushdo qoftë. Kushdo qoftë ai. Dhe këto bie dal në pa vlera shpalljes. Do të thotë Allahu xhallahu u dërgoi këtë pejgamber, të Zoti u zbriti këtë fe që tashmë ju këto vese që ndoshta janë pjesë përbërëse juaja, ti flakni me këtë dritë, me këtë ujë të pastroheni. Andaj për aqë së imi afer shpallës, për aqë së flakën këto vese të brendshme. Për aqë së i rrim largë shpallës, mbetë e minet, po thëmë kushtimisht, në të kaluarën të në esencën e asoj që njeriu i ka disa onë të erta. Për andaj, është me dëvërtet jo e moralshme, dhe jo e ndershme, dhe jo njerëzore, që dikusht me ndonë se këtë gjuë dhe këtë fyrje e kam su të filen hoxha, e kam su të filen gjamia, e kam su të filen mësusi për shambu, të filen shkolla. Unë nuk pajtoj me këtë. Mund ndodhë, si përjashtim, por si regulli përgjithshëm dhe si realitet që pajtojmë, nuk është e mundshme. Asë një hoxhë nuk ka mundë si me mësu për shambull një nëzënës e ti me e shajt dhe me e fy dhe me për shambull me e një losë karakterin dhe një hoxhë tjetër, a prifti tjetër, a besimtari tjetër, a qka do qoftaj? Kase legjerimet tona në gjamia, ose ku do qoftë në hoxhëllartë, nëse pak flasin për Muhammed, nëzëm, qëfar ka me thonë për te pos të kundër në e kësoj që ne po shumë në rritë sociale? Për shambull, Aisha radiallahu anha thot, i dërguari alaihi salam nuk ishte do thot i ndyt në gjuhën e tij, nuk ofendonte, nuk shonte, nuk madje edhe në përtregje nuk e ngriste zërin, do të ishte shumë i qetë. Dhe tha çdo kush që do me prezantu figurën e pejgamberit, si ka me prezantu? Nuk gjen ti argument si ki me bind një tri, po them kushtimisht.
se I dërguar elsëm të mësën kështu me shajt, nuk gjenë të kështu. Prandaj edhe me dash dikush për ta manipulu diken në shërbim të ndonjë kauze të caktuar të mbrapsht e ka të pamundshme apo përmes argumenteve fetare, se nuk gjen kështu. Kur kishte raste të tilla, sharje, shpifje apo të ngjashme në kohën e Muhamedit alayhis salam, si reagonte ai apo si reagonin shokët e tij, sepse sot shohim më shumë bjen në pa kur preket figura e Muhamedit alayhis salam me ndonjë shkrim denigrues apo çështja e shamis apo tema të ngjashme. Si e komentoni ju këtë dhe si do duhej reaguar në fakt? Ne kemi raset shumë të ngajta pejgamberit alayhi salam. Për këtë arsye po them, ajo që farmësohet për jetën e Muhamedit alayhi salam është e kundërta e asaj që dikush e prezanton në emër të tij. Dhe kjo është padyshim shumë mund të them me përgjegjësi para Zotit që në emër të figurës së tij të bastardosh mësimet e tij, të njollosh figurën e tij. Për shembull të argumentoja që thash më herët. Bilali, radiallahu anhu, Bilal ibn Ebi Rebah, ishte, të mon, nga Etiopia. Ishte i zi, me njërë dzezë. Dhe zezakët të karabët ishin robë, në të kaluarën. Nuk paramenoj tjetër posë robë me qenë. Mirë po, Bilali ishte muezini pejgamberit. Që ka, u gradua aqë lartë në shoqëni, sa që në basë të lemrimit të ti, njerëzit bënin iftarë. Falin namazin, përfundonin syfyrin, kjo është në finë tonë kjo është me dëvërtit posti madhë. Dhe një dit, Bilali pat një loj fërkimit vogël me Ebu Dherrin. Ebu Dherrin njëri devot shumë njëri mirë, edhe njërë për pasërtin e ti. I tha, në të kuptim, ti zezak, ose ti bir i nënës zezë. Kështu i tha, kjo është syfyrje. Po në krasim me fyret e internetit këmë duket tash disi edhe ma e pranushme. Të ke fundit se ishte në afekt dhe ishte e rral. Njëheri i tha për tërë vitë sa jetoj njët në kësaj bote. Anda ishte afekt. Me që thatë nuk e fali pejgamberi alihi sëmësëm. Kore ndëgjaj dhe i rap i shmoni e budherri, qëfar të pejgamberësëm? Inë në kemruun fike gjahilije. Kjo është ta që thash. Tha ti qenke një njëri që ende e kaluara pas ka ndikim të ti. Do të endet nuk e arrit më pasru mësimet tona. Ti kështë marrë mësimet tona si duhet, nuk e thua këtë fjallë. Atë kuptim, pasuasi jonë, përfituasin nga mësimet tona, nuk mund të këtë së gjuhe, e pa mund shmërt, përveç në qëfë se ka përzi, mes një të tashme, apo dhe një të kaluarët e ti. E tash varsisht me cënë po funksionat, me të tashmen që kemi arrit diri dikon të pasrujmë, apo me të kaluarët që kam bet endet në sirtarët e të kaluarë si ndoshta on e erdhë ti. Prandaj është shumë e pandershme që të bëhet me gisht ka ndonjë hoxh ose prift ose prind ose mësues kurdo qoftë që ne tentojmë burimin e kësaj shore ta kthejmë atje. Sot e sheh vëllëndëruar për shembull fëmia, ndoshta 6 vjeçar, sot në rrugë e ka gjuhën as i fyrje, as i sharje. Ti thua ku e ka mësuar kët? E tër abetarët kështë me qenë e mbush me vjersha për sharje, nuk kështë me qenë ka që shkatë në sharje. Andaj kjo është gjuhë rrugës, kjo mire dikun jashta kontrolit, jashta mbikqyës edukative, jashta ndoshta institucioneve, të arsimit, të fes, të familjes, e kështë më radhë. Prandaj, mendaj që kjo duhet në alarman për një mobilizim shoqëror të gjitha instancave që ne të arrim sa më tepër të ngushtojmë ndikimin e kësoj anën të artë dhe të mundsojmë që njerëz të filtrojnë sa më shpejt në filtrat e edukatës dhe moralit. Po, kishim këtë ditë edhe një çështje aktuale, cilën do ta trajtojmë pas një shkputje të shkurtër. Shkues të nderuar, vazhdoni të qëndroni me ne, kthehemi pas pak. Vazhdojmë tutje shikues të nderuar, po flasim për edukatën që duhet ta kemi kur duam ta shfrytëzojmë mundësinë e fjalës së lirë. Me ne është Hoxha Nis Rama. Hoxh, këtë ditë e kishim një temë diskutimi, një diskutim të gjerë mes njerëzve. Ishte akt akuza e ngritur nga prokuroria për Hoxhën Shefqet Krasniqi, ku prapë trit u ndikuan edhe reaguan në mas të madhe. Fillimisht ju, si e vlerësoni Hoxhën Shefqet? Fillimisht, dua të them që fakti që ngritja këtë akuzë në një hoxhë, kanë gjithë debat, jep me kuptu se
kjo është diçka për shoqërinë tonë pa njohur. Por pse nuk bëhet debat nëse ngrihet aktakus për ndoshta ndonjë biznesmen. Qase njerëz të mësu. Jo pse gjithë janë kështu, largasoj. Po janë mësuar mund ngrihet aktakuza për këtë për këtë, po për hoxhën nuk janë mësuar njerëzit. Dhe kjo është e mirë. Do thotë dhe ne sikur që e kam përmend, duhet jemi të kujdesshëm që mos të normalizohet kjo çështje. Nga se pa dyshim se do tjetë në dëm të shoqërisë. E dyta që duha të them, nuk jam mënaj që mund të vlosi hoqën Shefqat. Nuk po them nga modësia, por po them nga realiteti. Aja që vlosën hoqën është puna e ti, është gjithë ki mobilizim shoqënor për të mbrojt dhe për dëshmu pasërtin e ti, ende pa ullë në bankat e gjyqit atje, gjithë kjo keqardhje kolektive e njerëzve për të mënaj që të regon kush është realisht hoqëa. Në anën tjetër, e një hoqën pe i moti, dhe mendoj që me të vërtetë është pe i të rallëve që ledzimi dhe libri është me të vërtetë shoqërues i vazhdueshëm, i cili nuk një nivel akademik dhe nuk një situatë as kohë kur ai hi e këdur nga libri. Kam pas rast me te me uthu disa herë, jo shpër, po disa herë me uthu, dhe vazhdimisht kështë liber për në vete, lezon të vazhdimisht. Do tëmë që përkushtimi ti për në zonë dhije është fillimisht reflektimi pjekuris dhe i modestis dhe gjithashtot i përgjësis për balë misioni që e ka. Në anën tjetër, fështirësh me shku diko në përture shqiptare dhe që të hasë është njëri që nuk ka përfitu nga hoxha ose nuk e një hoxhin e kështë më radhë. Fjallët e ti, mësimet e ti janë anë e mbanë dhe ku do në trojët shqiptarë dhe më gjerë, ku do që ka shqipfalës, ma di a i ka të kalu dhe dimenzoni nacional, nuk e u bëhe edhe pjesë e disa organizatëve botnore të dijes, të dijetarëve, kështë më radhë, ku atje ka gjurmë që e njohin dhe ka pas trajtime të dobishme. Dua të them që nuk absolutisht me çfarë lloj përpjekje nuk mund të kontestohet pasardia, nuk mund të kontestohet pozita e hoqës. Total përfundimisht i pafajshëm në fund këtij procesi. Dëgjoj, unë nuk domethën nuk jam unë ai që kam hap këtë vlerësim as kush do tjetër. Por ju besoni kështu. Unë besoj fuqimisht. Unë e njoh hoqën dhe në bazë asaj që po ngarkohet e kam thënë edhe ditën e parë. Do të thotë kur është kam qenë në emision live kur jam pyetë të din. Do më thonë, e kam thonë, se në basë aso që përshkruan, që kemi pa, në nuk dim që ka ko për teksoj, në basë aso që shkruan, do të thotë... Ma mendoni se ishte e drejtë kjo. Në basë aso që shkruan, unë jam i bindur se hoxha dhe mendimet ti janë diametrisht të kundërta, nuk kanë të bëjnë, do më thonë. Një hoxha i cili, do më thonë, ka pas drejtime publike dhe fjalime publike para njerëzve dhe këto në çdo lloj mënyre, duke përdorë gjitha mënyrët e mediumit për të mirën e njerëzve që të depërtojnë dhe të arrin të kata, domethënë, po të kishte pas hoxha, menoj, këtë kam bindje se duhet të rinë të marrin pjesë në ato luftra atje në linjën e mesme, o menoj që numri kështë me qenë shumë më i madh se që është tani apo. Spaku në fazë të parë ende pa u shfaq organizatat e ndryshme atje që tani e njollosin edhe atë rezistencë që populli shkret e filloi me një të pastër atje. Andaj po të kishte qenë ky vizioni i hoxhës, të kishte qenë kjo bindje e tij, unë jam i bindur se me mira kosovar dhe shqiptar anë mban botë kishte më bashkan gjetë jepton. Andaj duhet sikur pak këtë të logjikisht. Po sado qoftë organet e rendit e kanë një përshtypje tjetër dhe ata e bëjnë punën e tyre. Unë kam një çështje që dua këtu ta përmend nëse më lejon bujara. Larg kësaj, pa keq kuptime. Larg kësaj, domethënë tash e tregova mendimin tim unë, që mendoj dhe bindjen time. Por janë ata të tjerë që kanë më dhënë fjalën fund për hir të opinionit, për hir të realitetit, jo për hir të bindjeve të mia, se bindjet mia janë këtë tjetër çka. Por dua të them një gjë tjetër. Ne kemi jetuar kohë gjatë si popull, dhe më thonë, të udhequr nga i huaji. Së kemi qenë vetja jonë. Dhe më thonë, gjyëtësia ka qenë e huaji, prokuria ka qenë e huaji, policia ka qenë e huaji. Dhe ata gjithë më kanë qenë disi edhe armiqë tonë. Dhe më thonë, në kanë tretuar si diçka të dorës e dytë, diçka që letë mund të në lidhin, diçka që letë mund të në akuzojnë. Sa shqiptari ka përrundë për burgje, pa gjykata të drejta, pa këtë akuzat të drejta, pa fakte absolutisht, ne edhim të kaluarën. Dhe gjitha këtu kanë krijuar një pezë më të madhe e popullit përballë, do të thotë çdo institucioni. E në veçanti të atyre që kanë bërë medresin. Kjo është e regjistruar në nën vetdijen tonë, që na nuk po e dimë edhe vetë që e kemi këtë. Apo,
Dhe tashmë, pak vite janë këto, që kjo memorje të shlyhet dhe të rezultojë një memorje e re. Pra ende na mban peng e kaluara. Unë kështu mendoj, na mban peng ende e kaluara. Dhe njerëzit vështirë kanë më bindë, për shembull, spaku me ato rresa që janë shkuar, se këto janë të mjaftueshme për ta denu ose për ta shpallë të fajshëm një figurë publike si kusht është hoxha i nderuar që më pyete për të. Dhe kam thënë se duhet të jemi shumë të kujdesshëm. Unë mendoj si banor të këtij vendi, kudo që jemi në institucione, që ta rikthejm besimin e popullit tek institucionet me kujdesin ton, duke punuar shumë, jo duke u ndal, po duke punuar, por duke pasur kujdes në trajtimin e fakteve, argumenteve, trajtimin e temave të ndihshme, nga se realisht ashtu është elkundur mirëbesimi i njerëzve. Dhe në qofë se e ngacmojmë edhe më tepër, mendoj se do tjetë në dëm të gjithëve. Pra ndaj mendoj që ne duhet si popull të mësojmë të i besojmë institucionit. Ne duhet më mësu, pa tjetër. Dhe institucionit duhet tjetë gjithashtu i kujdeshëm që në erua dhe kultivojnë mirëbesimin. Dhe mendoj se është detyre e dyanshme. Ne si popull tashmë duhet të lirojmë nga kaluara. Dhe timi të bindur se çështja e edhe e drejtësisë është në duart e atyre që realisht janë pjesë e familjeve tona. Ata janë pjesë e jona, ata flasin gjuhën tonë, janë pjesë, ju dihet adresa, ju dihet shtëpia, ju dihet familja, janë pjesë e jona këto. Mm-hmm. Duhet ju besojmë. Po nëndet ata duhet që të bëjmë punën më të madhe, që na eruajnë dhe kultivojmë mirëbesimin e mos na lkundin, nga se ne ashtu e kemi të lkundur, si pasojë të kaluarës dhe shumë aferave që kohë pas kohë po ndodhin. Dhe mendoj se nëse jemi të mobilizuar së bashku dy palët, apo mendoj që do të jetë në shërbim të vendit, popullit të ardhmës tonë inshallah. Themi edhe pak tek tema e hoxhës. Këto ditë gjithashtu njerëzit me të madhe janë munduar që ta gjejnë fajtorin në këtë punë lidhur me këtë akt akuzë. Ju, çka mendoni, kush është fajtori? Fajtori ende nuk është, domthonë, sepse njerëzit janë munduar ta gjejnë, ende s'e kanë gjetur. Dgjoj, unë po them një gjë vëndëror. Apo kanë drejtuar gisht dika. Unë po them një gjë që e kam thënë më herë në disa vende të tjera. Këtu bëhet fjalë për një akt juridik. S'po kononë jashtëme, dikush mund të thotë është politik, është ku di çfarë, unë po e trajtoj si akt juridik. Do thotë ka të bëj me një vendim të prokurorisë që mendon se ky rast duhet më trajtuar më tutje. S'ka marr fund asgjë. Hoxha është ende i pafajshëm. Në esencë, absolutisht nuk kontestohet pafajësia e tij, madje edhe nëse sillet vendimi i gjykatës larg asaj, nuk besoj, po edhe nëse kthehet ka apelime, deri sot ka udhtim që të kontestohet pafajësia. Nuk është e thjeshtë. Nuk është kjo është tek një fillim që unë e besoj do të jetë në favor të hoqës, edhe në dobin e tij, me lejen e Zotit të Madh. Mm-hmm. Mirë, po ata që flasin, duhet të njohin spaku natyrën e kësaj që ka ndodhur. Njerëz po flasin pothuajse hoqja mbas javë do të vendoset edhe Zoti na ruaj të ekzekutohet. Apo pothuajse kanë marrë vendim për likuidim të tij, kanë marrë, po katajse domon, po është serioze. Mirë, po është një pretendim tek e fundit që me këtë doni të thoni që nuk pajtoheni me reagimin e njerëzve? Nuk pajtohemi me euforinë. Nuk pajtohemi me përpjekjet për të rënuar çdo gjë tashmë aftën. Për të tentuar me dëshmu të kundërshtojë ato që thënë kadrimtari. Po investohet në një mirëbesim, nuk duhet ta rënojmë. Të tentojmë të ruajmë këtë mirëbesim mes vete, por duke shikuar se mos vallë ka një tendesë ndoshta që e lkund këtë mirëbesim. Unë jam vazhdimisht që njerëz kompetent, njerëz e duhur të flasin. Çfarë din ti se çka është kjo akuza? Çfarë diun se çka është argumenti? Ku e diun çka është argumenti? Në gjunë e juridike nuk e di më këtë. Kur po e përmend në çështjen e kompetencës, prokuroria është thirrë në një letër që është lëshuar nga Bashkia Islame e Kosovës. Dhe kështu ka ngritur këtë akt akuzë. Si vlerësoni ju këtë? Dëgjo, unë mendoj që jashtë kësaj, pra pikëtinë më asit parës, pa keq kuptime, bujarë. Ajde nuk po flasë për letër, nuk po flasë për hoxhën. Po flasë jashtë kësaj një herë, vidhët e kjo, inshallah. Nëse prokuroria shtetit tonë, bashkëpunon me institucion kredibil, kjo është pozitive apo negative? Pozitive. Po ti po e thua kështu.
Njerëz ende në atë mentalitet e kuptojnë kjo është spionim, kjo është tradhti. A më kupton? Ne ende funksionojmë ato të kaluarën, se nëse njerëzit bashkunohen me shtetin, apo ne ende jemi në ato fazat nuk po mund të rrimë nga kaluara. Bashkëpunimi që të kërkohet një interpretim nga një suni kredibil dhe dur, mendoj që është dukuri është ndërtshme kjo. Pastaj, si është keq përdor, e si është bë kjo është pastaj çështë tjetër mund të jetë çështë individësh. Por në esencë, unë mendoj që duhet këtë bashkëpunim. Sot për shkakun se një njeri i ri, kurdo koft, bashkëpunim me policinë për ta zbuluar një krim. Ai me mentalitetin e të kaluarës është spion. Është i dëmshëm, është rrethor, është i keq, edhe pse ka zbuluar kriminalin, vrasin. Ne duhet më mësu me bashkëpunim me institucionet. Patjetër, nuk kemi tjetër. Dhe gjithmonë do të ketë domund ndoshta zbrastina të meta në institucionet e caktuara, sikurse edhe tek nesi popull. Ne duhet bashkërisht punim të eliminojmë këto të meta. Dhe në anën tjetër, ajo që flitet për Bashkinë Islame, mendoj fillimisht që jam tronditur me të vërtetë nga ato komente, nga ato sharje, nga ato domund pak sa kom pa, ndoshta ka pas shumë më tepër me siguri. Mirë po, një qasje atil për balë institucionit, i cili ashtu, jo rrëllë herë për ndo të sulmohet, për slimet saktuara, unë mendoj se është një papjekuri dhe është një ndoshta, ta quaj kështu, është një mbyllje mbranda një moment dhe qasti pashikuar në të ardhmen, pashikuar në pasoja, pashikuar se qëfar posjel një levizje e tilë. Në qofse kontestohet kredibiliteti i Bashkisë Islame, për shembull, dhe i hoxhallarëve, kush ka më pësu? Pavarësisht, do të thonë, arsyet, kush do të pësën? Gjithë ne këtu, muslimanat. Nëse nuk kemi institucion kredibil, të besueshëm, apo, çka do të thotë kjo? Kjo do të thotë kaos. Kush do të pasë dal flet? Madje kanë pasur disa njerëz që kanë qëndrime negative ndaj institucionit, që deri më dje, çdo gjë që kanë folë edhe për vetë hoqën, edhe për kuptimet e hoqës, edhe për mënyrën se si në gjënë hoqën, sot kënë se i dalin në mbrojtje për të asulmu institucionet. Mirë, pëse të herë hoqë gjithë kjo nëzitim nga njerëzit, kur i dim edhe deklaratët, kur vetë Bashkësia Islame ka deklaruar që nuk përmbajnë ato ligjërata urrejtje, nëzitje të ngjashme. Derisa në atë dokument ka diçka si e ngatruar tinglon. Çfarë vlerësimi, çfarë sharrimi keni ju këtu? Ndaj ajo është dokument zyrtar. Dhe si till unë sa kuptoj nuk është dashur me dal. E para, e dyta, nuk është dokument i vetëm që është dorëzuar. Ka diçka më tepër se kaq. Andaj edhe deklaratat e zëdhënësit të Bashkisë Islame Ahmet Efendi Sadriut, i cili flet për të kundërt në asaj që është në atë shkrisë në parë, mendoj se jepë me kuptu se bëhet fjallë për ngatërim, bëhet fjallë për keq kuptim, shumë më tepër sa që bëhet fjallë për një tendencë për ta rrëzuar ose për ta nështë dënuar diken qëllimisht. Mirë po, nuk po du me kërku fajtoren, por du atëm që... Prap njerëzit nuk kanë të regu maturi? Para kësaj, Bujar, pse doli kjo letër? Pse doli kjo letër? Kjo tashmë, a nuk e zbej bashkëpunimin e përkryqës me Bashkinë Islame? Mënoj që po, nga se nuk ka më besueshmëri. Po mënoj, ka, po tash ka dhe një lej hamendja. Ka rezerv. Po, ka rezerv. Dhe kjo rezerv mund tjetë njësër e dëmshme. Pa dhe duha të tëmë që dalja letrëve të tila, sikur është e qëllimshme, nështë e dikush e ka kontrabandu, dikush nuk e di kush e ka bëkat, pse e ka bëkat, por gjithësësi jam i bënë se dëm ka bërë. Sikur se me dasht të fut një loj përleshje mes vetë komunitetit, të zhvendosë vëmendjen dikun, dhe të njëlos një institucion i cili, si mba gjitha së ndashtë, me zakonisht ka dalë shumë në nivel të lartë të besueshmërisë. Na dim që sarja më matjet, institucioni bashkëtisame ka dalë shumë lartë në besueshmërinë, krasime shumë institucioni tjera që janë në vendin tonë. E thash lëkundja kësaj besueshmërie, duke ngatruar letrat dhe duke prezentuar një të vërtet të gjysmuar, jo komplete, me nëse mund të jetë e qëllimshme. Që nuk i shërben
as hoxhës, as muslimanëve, as vendit, as kundër. Një pyetje lidhur me atë dokument. A ka mundësi të fetarisht të ndodhë komentimi i ajeteve kuranore jashtë kontekstit kohor? Mund të ndodhë. Si? Mund të ndodhë. Për shembull, ne e dim se ka ajete kuranore, ka hadithe kuranore, të cilat, do më thonë, në qofë se i nëzirim jashtë rrethanave dhe jashtë ndoshta situatës saktuar, ato mund të keqë përdoren, mund të keqë interpretoren, mund të ndodhë kështu. Përndaj, djetarët kam përmen mekanizmat të shumët që duhet pas parasysh aj që e merë të detë me interpretu një jetë kuranore, jo që dukur mund të bënë këtë. Përndaj edhe, djetarët kanë përmenë disa mekanizma, po mund t'i përkuvizum një dy kryesorë. Dëmohon, kanë thënë fillim që ndikimi kohës, për shambu në interpretim në ajetit. Njohje e realitetit, do shta njohë qëfar po ndodhë realisht, për ta mund që të t'ja përsh përgjën e duhur. Dhe posa ta kesh kuptu atë që ulemat e quen fehmul waqi, njohja e aktualitetit, duhë shta njohë fehmul waqibi fil waqi. Thonë, ta njohësh tash obligimin për balti realitetit. Në këtu e në dy gjera. Ta njohësh aktualitetin dhe ta njohësh tash obligimin që kemi në këtë aktualitet. Për të bashkuar të dyja, duhet interpretimi duhur. Dhe huqje e kohës dhe huqje e obligimit në kohë mund tjetë një interpretimi shtemruar. Mund a mund të komentohet një jetë koranor në ndryshe nga personat të ndryshem, edhe nëse janë hoxalar të dytë? Mund të ndodhë vërshin nga qasja. Pasi nga mbi të çfarë do të them që në fen islame gjithmonë promovohet edhe mendimi ndryshe. Unë mendoj që nuk këtu nuk bëhet fjalë për interpretim jashtëkohor. Nuk e di pe kash nxjerr kjo. Nuk bëhet fjalë për këtë çështje. Ti pyetë është e mundshme? Është e mundshme. Por a ka ndodhur në këtë rast? Nuk besoj që ka ndodhur. Nuk ka ndodhur këtu. Mos ket kuptime. Po mund të ndodhë. Nganjë për shkak të modernizimit të fesë. Nam kjo nga se këtu mund të kemi dy ekstremizma. Ekstremizmi i parë është injorimi total i kohës. Se ka parë as kohën, as vend, as rrethot, interpreton. Ka është lloj ekstremizmi në interpretim. Por faktorizimi maksimal i elementit kohë dhe çdo gjë të interpretohet në kuadrat e kohës aktuale duke injoruar mekanizmet e tjerë, edhe kjo është ekstremizmi i interpretim. A ne ka përpjekje për ta modernizuar interpretimin e Kuranit, duke anashkaluar çdo gjë të kaluar që ka qenë. Dhe kjo është ekstremizëm. Edhe kjo është interpretim jashtë kohor. Edhe pse pak njerëz mirë me kët, shumë më tepër kanë dëshirë të marrë më të parën që sikur. Dua të mbujar që ka ndodhur shumë fatkeqësisht, domethënë ngatërresa, ka ndodhur shumë keqkuptime. Ka ndodhur gjëra të sa besoj që të na bëhen mësim. Jo vetëm kët rast, po në shumë raste të tjera. Ka thënë Ibn Hajar, rahimullah, një gadjetat e mdaj, se komplikimin dhe kokqarjen djetarëve a kanë sinë ignorantët. Se po të a këshin lën në dorë djetarëve ignorantët, punën të bëjmë si duhet, nuk do të kështë të lëvinë komunikacion. Nuk do të kështë të lëvinë komunikacion. Në qovë se njerët respektojnë regullet komunikacionit, ama respektojnë të mamë si duhet, duke dhe në përparsi ku i duhet, duke ndalë ku duhet, bëse që ndoshta do të ndodhë të në afekt do një aksident, por 100% një me fatalitet. Gjitha këto që ndodhë, pse, te kalin shpecije, do më nësi ke përbatë regullet, hyrjen e të kuqen, apo mëzën e përparsi, edhe kështu të është njejtë si kurse fillova, po e thamë kështu të dhe ka funi. Hyrja në komunikacion, duke mos respektuar regullet, shkakton kaos. Tek e fundin qoftë kjo rregull, nëse kjo letër që po flit për të, edhe pse nuk besoj kështu afton. Edhe nëse kjo rregull pra ka ndikuar kur duhet për atë punë. Leo xhallarve, leo rizve, le mirë po të implikohen në problem, një që lidhe nuk kanë. Mande me thirrje të mërshme valla. Para mendon për shembull të quhet si bashkësi e ignorantëve, të quhet si ftesa për të ndërprerë antarsin, para mëna burimin e vetëm që bashkia islame ka. Që pesoj mon hoxhallarët dhe vjeta fetare këtu, tash hajde qoëm në edhe... Kjo është absurd, nuk di, vëllaj, njëra ka troh logike kur mënen edhe thot këtë fjallë për shambull, që të bojkotohet institucioni. Për qëfar të bojkotohet? Në që ose duhet bërë këtë, le, a ka hoxhallarët? Jo që të trajtojmë qështjet, cikur se na kemi dëshirë fatkeqësisht.
Por, se cili ka drejt me shprej mendimin, hoqë. Jo, nuk ka drejt to. Nuk mund me thonë, po shprej mendimin jashtë e kompetencëve tua. Duke t'i kaluar njerët në kompetent. Së mund t'u ashtë kështu. Unë për shambull mund të thëmë, edhe në këtë rast. Mendimi jam, a ka vlerë nëse thëmë, unë e mënej që i hoqë gjashtë e fjetë është i pafajshëm. A merë dikush pashë këtë mendim? Absolutisht. Duhet të thënë njerës kompetent për të përfundu qështja. Për njështë kështu është mund të bëjmë debatet të panevajshme. Unë e përflasë që farë jam i bindun. Pastaj, unë jam i bindun që edhe organit kompetent kam dhënë këtë fjallë. Mi po, nuk përzijem në kompetenca të huaja, nga se shkaktoj kaos në komunikacion e vëllapë. Edhe këtu, me volosje. Pa tjetër. Edhe këtu për shembull, më e keqja që ka ndodhur, nuk është vetëm mendim kjo bujar. Mirë po, është tendencë për polarizim. Kjo është e keqja. Na të kuptim se kush flet kështu duke godit institucionin, dhe duke përmend emra të caktuar të përveshëm nga bashkia islame, dhe duke glorifikuar punën e hoxhës. Ky është burri dhe ky është hoxha i këtij vendi. Ai cili fjalori ti është i matur, dhe thret në qetësi, dhe thret në maturi, dhe thret që çdo kusht, e këtu tash kontestohet besueshmëria e tij, burrnia e tij, ndoshta edhe realiteti i tij ndaj dikujt e kështu me radhë. Pse kështu? Kush je ti me gjyku? Kush je? Ky është kriteri. Po absolutisht valla. Andaj e ke nuk ajo fillon tek mendimi i lirë, po nuk po përfundon këtu fatkeqësisht. Po përfundon tek polarizimet, po përfundon tek gjykimet, po përfundon pastaj tek klasifikimet, po përfundon tek gjykimet. Gjitha këto janë të dëmshme. Pastaj nëse gjitha këto janë shkaktuar në emër të një mendimi të lirë, mendoj se atë mendim të lirë duhet me burgos. Në kuptim të vetvetes, mos më e thon se po shkaktuan pasojat të mëdha. A mendoj që në të ardhme edhe hoxha, shefçat, edhe unë, edhe tjetë, ku kemi me shku? Prap kemi u kthy këtë institucion apo? Prap këtu ku do të shkojmë? Nëse kam mos pajtime, edhe kam ndoshta edhe mënyra tjera që dikush mendon se është mirë ti bëhet, ato diskutojnë brenda institucionit, brenda gjallarëve. Nuk duhet diskutuar jashtë vëlla. Nuk duhet dëgjuar edhe publiku debatet e brendshme, nga se mund të keqkuptohen, jo që të mbahen në terr informativ, larg asaj. Mund të informohen, pse jo? Por ekziston diçka vëlla, familjen tënde ti çdo gjë bën publike? Ka diçka, nuk e ka dhënë hoqës tënde. E pësa që është i familjes. Nështë a me gruan të në ki diskutime që baba i nuk i din. Kënë këpse baba është në tërë informatim. Ama realisht ato mund të keqë kuptohen. Janë qështje personale private mes dy bashardve, janë qështje personale mes familjarve. E kështë më radhë. Ne përdua të temë bujar një gjë që nështë është kryesor janë këtë tërtajtim. Duhet të mësohemi të ndërtojmë institucion. Dhe duhet të jetë projektioni institucioni. Duhet të jetë projektioni. Dhe nuk duhet që në emër të ngjarjeve momentale të na ngulfat momenti për të haruar vizionin, për të haruar projektin. Dhe kështu ndodh. Në qoftë se ti për shembull me një grua në rrugë ndodh për shembull që ku e dini një fjalësh e shkurt. Ti më nuk ke kur far as ndoshta dëshiras me pa më kërat kur atë grua. Pse? Realisht nështë ke pas përshqipë jëtë mira për te. Apo? Dhe mund të ndonështë përjecësh nga jo, kur mu mësme taku. Pse nuk ke projekt që të vazhdo me te. Ti ke pas të fërkim të përkashëm dhe jetës. Azi me te nuk bashkan. Por me grua në familjë në shpej që ki, në bashkan projekti bashkërcis. Shumë ma shumë nështë të fërkime ndodhin, po ato nuk ndikojnë me ernu projektin. Nga se projekti është taj cili i kuran va plagë që i shka këtan, nështë të fërkime mental. Pandaj mund kemi fërkim mental, po projekti përbashkët dhe interesi përgjithshëm është ai që na mëson si me ikru plagat e shkaktuara nga njëri tjetri. Dhe këtu shumë njerëz fatkeqësisht në mungesë të projektit, në mungesë të vizionit e luajnë rolin e dhelprës. Kur i është dik bish, thotë u kall dunjaja. Kasaja e shikon dunjën me bësh çoj, jo me edhe me erdhat e tjera. Dhe kanë frikë se përpjekjet e këtylla realisht po pengojnë punë. Po pengojnë komunikacion, unë ju i thras që të largohen nga komunikacioni dhe të certifikohen për të marrë pjesë, për ndryshe, për në shkaktojnë aksidente. Dhe kjo le tjetë me edhe mesajji për fund të emisionit. Falinderit, hoqë që ishit me ne. Zotë ishë problem. Shkuas të nërruar, ka që ishte personte. Falinderit që në ndoqët, mirë pafshim.